biznese kundërshton rritjen e taksave, të cilat parashikohen në paketën fiskale, të ftuar në Komisionin e Ekonomisë dhe të Financave përfaqësues të shoqatave të biznesit të huaj dhe vendas, kanë deklaruar se rritja e taksave nuk do të lejojë rritjen ekonomike të Shqipërisë. Zëvendës presidenti i Dhomës Amerikane të Tregtisë Genti Daci u shpreh se aktualisht ekonomia shqiptare ka probleme me evazionin fiskal dhe korrupsionin, dhe rritja e taksave do të ishte një problem më shumë. Interesi tyre për të investuar në Shqipëri është shumë i ulët. Dhe kjo është si pasojë një imazhi që ne kemi në lidhje me shtetin ligjor, në lidhje me korrupsionin, nivelin e lartë korrupsionit dhe në lidhje me zbatimin e politikave fiskale në këtë vend. Problemi kryesor i tyre ishte qëndrueshmëria fiskale. Pra, sot juve thoni do rrisim një taksë, nesër rrisni një tjetër, pas nesër një tjetër, dhe nuk ka qëndrueshmëri në mundësinë e tyre të bëjmë plane biznesit të qëndrueshme. Kreu i Dhomës së Tregtisë dhe Industrisë së Tiranës, Nikolin Jaka, e përcaktoi si të papranueshme rritjen e taksës mbi dividendin dhe të taksës së qarkullimit. Nuk vjen re një përkujdesje për ekonominë e vendit, që gjeneron prodhim të brendshëm, gjeneron punësim apo strategji të qarta se si mund të kemi një ekonomi qëndrueshme. Është e papranueshme rritja e dividendit nga 10 në 15% për shumë arsye. Ndërkohë për fasonet problem mbetet të rimbursimi i TBSH-s, por edhe rritja e disa taksave, të cilat kanë vënë në pikpyetje ardhjen e investitorëve të huaj. Rimbursimi i TBSH-s nuk është në atë mas të pritshme dhe në atë mas e cila është bërë propaganda, flas për industrinë fason. Me shifra u janë të pasqyruara. Edhe sektori turizmit ka ngritur një sër ankesash në lidhje me taksat që aplikohen në Shqipëri. Shqipëria ka një nivel gati 300% më të lartë të taksave në këtë industri. Asnjë investitor i huaj nuk vjen dhe asnjë investitor vendas, me gjithë situatën e vështirë dhe kolapsin në ndërtim, nuk ndërton hotele dhe resorte. Në mbledhjen e pasdites, Ministri i Financave Shkëlqim Cani u shpreh se pavarësisht kërkesave të biznesit, janë të detyruar që të mendojnë edhe për buxhetin. Jemi munduar të bëjmë atë që është maksimumi, aq sa që lejon një buxhet. Dhe kuptohet, qeveria, do të thoja edhe kuvendi, se ne nuk jemi të ndarë si majorancë në këtë drejti, do të mundohet që të shohë edhe të ndihmoj biznesin, aq sa mundet, po kuptohet edhe të realizoj një objektiv të ardhurash në mënyrë që ato të shpenzohen në investime kapitale. Zonë e zotrimi, më mbrëma, mirë se keni ardhë në emisionin Ora Ekonomik, të Radio Televizion Ora News me mua Besart Kadia. Atë si kemi parë dhe nga inserti ose lajmi i ditës sot, është rritjen sërish taksat dhe biznesi ka kundërshtuar fortësisht disa prej tyre. Të ftuar në studio kemi doktor Grida Dumën, autor i librit 12 teza liberale të zhvillimit. Më mbrëma, mirë se keni ardhur. Më mbrëma, faleminderit për ftesën. Dhe zotin Ardian Haçka, drejtori i Shteti Web. Faleminderit që pronë ftesën. Më mbrëma, faleminderit. Grida, ju keni bërë një libër i cili është promovuar faktikisht nga kalendarike vitin e kaluar, pra 8 dhjetor të vitit shkuar, jemi shumë afër, nëntor, falin. Sot po shohim qeverisjen e re, pra kemi një vit me politika fiskale. Të re jemi model të ri ekonomik. Si duket kjo paketë fiskale? A ka filozofinë liberale apo shkrecishe kjo e kundërta? Shikoni, ajo që mua më shqetëson në tërë filozofinë e qeverisjes është që së pari nuk ka sinergji politikash. Do me thonë, ndërsa vijohet me rritjen e taksave, nga në tjetër tentohet të reformohet sistemi shëndetësor, drejt frymës liberale, ose së paku kështu bëhet show, tentohet të reformohet sistemi arsimor drejt frymës liberale, së paku kështu bëhet show, sepse deri tani reform në formën e saj të Mirfield nuk kemi parë. U bë një show i madh për sistemin e pensioneve dhe gjithçka që ishte paketa e sistemit të pensioneve ishte që lidhej kontributi në vite, jo më me tre kategori siç ishte dikur, që mbronte një fash më të dezavantazhuar, atyre që kishin marrë pagat ulta gjithë jetën e tyre, por tani sipas kontributit në vite i atashohet edhe përfitimi nga skema. Se çfarë reforma është janë këto, për mua sigurisht nuk ka të bëjë fare me reformën. Por ajo që është akoma më shqetësuese është që në vend të rregullave të lojës për të përmirësuar ekonominë e tregut në Shqipëri, të cilën e kemi të lëngushme, duhet të thënë kështu, e kemi të smur, në fakt, e vetëm ajo që është rregull loje, në fakt është shteti policor, është një rregull loje
i cili i drejtohet përsëri biznesit ose drejtohet ambientit ekonomik me një lloj agresioni. Rritja e taksave, në fakt premtimet elektorale ishin që do uleshin taksat dhe do të rriteshin taksimet e klasës së të pasurve. Ne do hyjmë në diskutime pak a shumë çfarë është rritur në përgjithësi, por unë në parim kam një shqetësim madhor. Ç'do të thotë të rrisësh taksat për 50% atyre që paguajnë dhe të mos marrësh asnjë mas për 50% që ndjerë të ekonomisë informale. Pra shqetësimi juaj është akoma adresimi i ekonomisë informale para se të kemi rritje. Sigurisht, problemi madh i ekonomisë është informaliteti i saj. Problemi madh i ekonomisë sot dhe dje është formalizimi i të gjitha aseteve. Është zgjidhja ose dhënia si e zgjidhje sistemore, me reformë sistemore e problemit pronës. Është problemi i aseteve dhe asaj që quhet evazion fiskal, i aseteve që kanë mbetur peng, jo sepse ato janë të jashtë ligjshme, po sepse kanë shkelje të vogla. Dhe ato që kanë shkelje të vogla në Shqipërinë tonë, janë gati 40% e të tërës. Ekonomia informale është sot problemi. Sot problem nuk kemi që të rrisim taksat atyre që paguajnë taksa. Sepse sot shteti duhet të ketë problem që të çojë drejt kompanive që hartojnë vetëm një bilanc. Në qoftë se sot në shtetin ton kemi kompani të cilat nuk paguajnë, sepse vetë deklarojnë që ekonomia informale është mas shumë të madhe, është gati në gjysmën e saj, çfarë mund t'i kërkojmë sot kooperim klasës së biznesit e cila deklaron të ardhurat dhe deklaron shpenzimet e saj përballë shtetit? Kur do zhdukim ne fenomenin e dy bilanceve, që siç unë kam shkruar në 2008 për 2013, shteti në një farë mënyre e detyron fenomenin e dy bilanceve dhe evazionin fiskal e promovon pikrisht me politika të cilat nuk janë politika rregullatore drejt ekonomisë tregut, por politika shtrënguese për t'i marrë atyre që tregojnë dhe për të lënë të lirë ata që nuk tregojnë. Çfarë po bëhet me ekonominë informale në këtë vend? Kjo do të ishte reformë e mirëfillt. Çfarë po bëhet me lidhjen midis biznesit vogël dhe faturimit nga biznesi i vogël deri tek biznesi i madh? Çfarë bëhet me sistemin e dhënave të kryqëzimit faturave? Ku del evazioni si pasojë e sistemit apo evazioni si pasojë e atij taksa marrësit i cili shkon tek biznesi, i bie derës me forcë dhe thotë nga zyra e tatimave që i ti me parashikimin ton do ta kesh fitimin X, në një kohë që në këtë shtet ende nuk po ka një reformë të mirëfillt. Kush është dokumentacioni i njohshëm dhe kush është dokumentacioni i panjohshëm? Okay. Pra kemi së pari probleme me ekonominë informale. Ktu do të fillonim ne situatën e reformës, jo më në sistemin e taksimit. Nuk e di nëse ndani të njëjtin mendim. Pak a shumë do të ndaj me zonjën Duma konstatimin mbi përzierjen e sinjaleve. Nga njëra anë kemi sinjale që i kalojnë do të thoshën politika gati neoliberale, nga ana tjetër qeveria flet gjithmonë më tepër për rishpërndarje, për vendosjen e tavanave të ndryshme të tatimit. Tu po sjell disa shembuj. Menjëherë me ardhin e qeverisë së re, ndodhen mbodhi ajo që do të thoshe on privatizimi i funksioneve regaliane, në sensin që funksioni mbledhjes tatime dhe funksioni ngritjeve doganeve, që janë funksionet shtetërore, domethënë të mirë fillta, nuk po them që u privatizuan, po vunën kontrollin e drejtë për drejtë të firmave që të huaja private si Crown Agents dhe Deloitte & Touche. Për një qeveri të madhe është paksa interesante që të lërë kompani private të merren me funksione të mirëfillta të shtetit. Nga ana tjetër, kjo fare mirë mund të shpjegohet edhe me faktin që këto administrata u gjendën, po citoj qeverinë, në një ditë shumë të vështirë dhe vetë një mënyrë për të intervenuar, për ndërhyrë, ishte nga jashtë nëpërmjet këtyre institucioneve. Pritet të vihet me kuriozitet pres të vëre, domethënë, se sa ka ndikuar kjo ndërhyrje, besoj afatshkurtër, në përmirësimin e efikasitetit. Por si do gjetë puna, prima facie është një ndërhyrje, do të thosha, që kalon në krahun e djathtë të ideologjisë ekonomike. Nga ana tjetër, në qoftë se shohim edhe projekt buxhetin 2015-2017, vihet re një rritje prej 53% e të ardhrave të pritshme për tatimin mbi fitimin. Është shumë interesante sepse është taksa që edhe pse domethënë vjen e katërta për nga totali në vlerë absolute mbas TVSH-s, mbas aksizës dhe mbas taksave personale,
Prapë se prapë ka shpika që rritet me shumën më të madhe me 53%. Edhe ajo që është shumë interesante është që me sa duket pikërisht qeveria kërkon të sulmoj atë që e përmendëm më parë, uljen e informalitetit nëpërmjet, po e citoj raportin ose projekt buxhetin, rritjes së bazës së tatueshme. Me sa duket rritje e bazës së tatueshme, dalja nga informaliteti, do të jetë arma kryesore e qeverisë për të rritur të ardhat nga tatimi. Si do qëtë puna, ajo që unë do të dëshëroja të përmendje në këtë moment, do të ishte edhe një farë, do të thosha, qartësie e nevojshme në politikat makroekonomike qoftë dhafat mes me qeverisë. Qa e vëtojnë qartësit politika makroekonomike? Strategia, pikërisht strategia kombëtare për zhvillim dhe integrim 2014-2020 nuk është publikuar akoma. Është në draft, është përgatitur që në kohën e qeverisë Partisë Demokratike, janë përgatitur edhe shumë strategji sektoriale për sektor caktuar, që janë edhe ato akoma në draft, por akoma nuk është promulguar. Është për mua, duke parë nga pikërshtrimi ekonomik, është diçka edhe nga vendimarrja politike, është diçka që është e nevojshme, qoftë edhe për të dhënë qartësisht prioritetet e kësaj qeverie në afat mesëm, po dhe në afat gjatë. Pika tjetër është që edhe donatorët të ndryshëm, për shembull, në strategjitë e tyre që i kanë dhënë ato 6 vjeçare 2014-2020, presin të kalkojnë ose të mbivendosin strategjitë e tyre ke strategjia afatgjatë e qeverisë. Siç e thashë edhe përpara, ekziston në formë drafti, neve i kemi nxjerr ke shteti web të gjitha strategjitë draft, por për momentin duhet dhe versioni final. Për më tepër që ke projekt buxheti që u publikua pardje, i referohet qartësisht strategjisë kombëtare për zhvillim dhe integrim 2014-2020, por kjo strategji nuk ekziston si e publikuar okay. Si e tillë. Ajo që thatë që pra kemi ato përpjekjet e qeverisë për të bërë ato programe strategjike, për ndërkohë në librin e zonjës Duma gjejmë identifikime se sektori strategjik, pra a kemi ne përpjekjet reale për gjithë ato sektor kur Shqipëria është konkuruese me rajone, se pa dyshim që rritja e taksave na bën një konkurues në këtë kuptim, pra thithja e investitorëve të huaj, por edhe gjithë sektorëve, kemi ne përpjekjet e para për gjithë pikërisht ato sektor. Po nuk ka asnjë përpjekje për gjithë sektorin. Po të jetë kështu, mjafton të shikojmë konceptimin e draft buxhetit dhe ne shikojmë që asnjë nga sektorët nuk bën shkëputje. Sepse kur flasim favorizohet në këtë kuptim, për thënë që ky është prioritet. Ky është problemi kryesor, kur problemi kryesor është që gjithmonë është folur për sektor prioritar dhe është folur ka dalë ministri i arsimit ka thënë prioritet arsimi, ka dalë shëndetësisë ka thënë prioritet shëndetësia, ka dalë i mjedisit e kemi prioritet mjedisin, por ne dimë shumë mirë se sa kanë qenë fondet alokuara për mjedisin, për arsimin e tjerë e tjerë. Kanë shkuar si pasojë e një buxheti që sigurisht është rritur në 20 vite, por mbetet përsëri i vogël në raport me nevojat, por asnjëri nuk bën shkëputje të mirëfillt. Ka qenë përpjekje ndoshta për të favorizuar fasonin, industrinë fason. Industria fason. Zoti Gjika sot është ankuar për këtë pjesë. Industria fason, me gjithë respektin që kam sepse është forcë punëtore që qëndron në punë, është një ndër industritë më pa benefit për Shqipërinë. Në për arsyeën e thjesht vazhdojnë flasin për të sepse ne shikojmë nëpër skenat e televizorit 100 njerëz që qepin ca gjëra dhe ca lidhse kputësh dhe ca mishë dhe nuk bëhet asnjëherë transparenca e qartë për publikun, e mjaftueshme të thuhet, është krau i punës që përdoret në Shqipëri me një kosto më të ulët se sa do të përdorej në perëndim dhe që edhe ai eksportohet. Pra, nëse ky punëtor shqiptar do të punonte në një nga tregjet e perëndimit, do të kishte marrë siguracion më të lartë, shërbim shëndetësor më të lartë, pagë edhe më të lartë pa diskutim, dhe do të jetonte në një standard tjetër, ndërkohë që puna e tij shitet në perëndim me koston që kushton në Shqipëri dhe që ai mbi jeton me atë. Shqipëria nuk fiton asgjë nga fasonat. Ku flasim kështu, flasim në terma makro, se jo, nuk flasim këtu për qindarka. A i shfarë mbetet shqipërisht në kute 10 milion dolar në fund të vitit. Gjithçka që mbetet është disa njerëz punsohen dhe nuk emigrojnë, dhe nuk janë në tregun e papunësis, por mbeten në nivelin e mbijetesës me pagat që marrin. Kështu që të flasësh për industri fason, industri nuk flas dot. Për sektorin e fasonëve, mund të flasë terminologji si një zgjidhje më e vogla, do më të në keqa më e vogla e mundshme. Për sa i përket pjesës tjetër, nuk ka rezultuar në njëherë që informaliteti që është, thash dhe njëherë, problemi më i madh i ekonomisë, të regulohet në përmjet rritjes taksave. Nuk e njojmë këtë. Nuk ka ndodhur në njëherë që informaliteti, si do të bësh ekonomin të deklaroj njëherë shpenzimet e veta, të deklaroj njëherë kostot e veta, të deklaroj gjithë shkaj që ka duke rritur taksat,
Më thoni, dhe kjo është shumë e thjeshtë për shqiptarët, nëse thuhet që ti po deklarove rrogën 200.000 lekë të reja, do taksohesh në dyfish, më thoni kush është ai që do të jetë i gatshëm të paguajë më shumë taksa kundrejt një deklarimi më të lartë. Pra, atë që do të hatë shkaj e shqimit pa mundur, formalizimin e ekonomisë të politika. Sektori prioritar njëherë është një nga problemet më të mëdha, unë nuk di që të ketë investime në draft budget, nuk e kam parë zë për zë draft budgetin, por ashtu si që kam parë në terma makro, nuk shikoj absolutisht asë një loj investime. Dhe shqetësime më i madhë më falje, ta mbyll me këtë, është që nga njëra anë ti vendos prangat dhe i fut duart në fyt biznesit, që nuk është problemi me biznesin. Djelin e taksave nuk e kemi me biznesin. Ne kemi konsumatorin e zakonqëm, të cilit, si pasoj informalitetit ekonomis, ja kemi gjetur të vjelim taksën në përmjet të vëshësë mallrave dhe konsumit. Dhe aty a i paguan taksa. Por se si rishpërndahet kjo taksë, dhe këtu të ta mbyllë, a shkon kjo të vëshëja që ti nuk jam blodhe dot në përmjet taksës pasuris, taksës të ardhurave, taksët të konsumatorit zakonqëm, pra të qytetarit thjeshtë. Ti a vjel këtë nga të vëshëja, se s'ke kapacitetet ja marrësh nga mënyrat të tjera. Tani vjelin nga të vëshëja, ky shtet e qon dhe e rishpërnda në sektorët më eficient ekonomis, se kjo është problematika e një ekonomie që nuk ka regula loje. Nuk është sasia e taksave që merë, vetëm nga një ranë. Është si shpenzon dhe si rishpërnda në sektor eficient ekonomis këto taksa. Dhe po e mbyllë për moment. Në fakt, deshët, të vazhdojmë këtu kolat, sepse shumë interesant e fakti që për momentin nuk kemi parë asë një politikë industrialet mirë fjellët. Dhe më dhe në është politikë industrialet që në qikë tem termi anatemuar në politikë në sotme, sepse në asilë të një rol më i afirmuar i shtetit në ekonomi, por mendoj për ekonomi që Shqipëria ku kapitali fillestar është i vogël, ku një urit teknologjike janë jo shumë të larta, ku kufit janë shumë të hapur, shtetit duhet a marë parasysh, dhe më thënë në mënyrës e një tjetër, duhet vendosi prioritete dhe të mos veproj vetëm ke lehtësimi i tregut, por edhe ke favorizimi disa sektorve. Është e vërtet që nuk kemi parë sektor të caktuar ose industri të caktuara që të kenë një veprim afirmativ nga ana e qeverisë. Kur thuhet industri e fason, është me të vërtet diçka që për mendimin tim është shumë e dobishme, qoftë edhe për faktin që heq presionin social nga barra e shtetit dhe nga barra e familjeve. Nga ana tjetër, industri e fasoneve nuk është vetëm në një sektor industrial, por shumë sektor industrial, është në tekstile, është në industrit letë, është industri ushqimor, është nga më të ndryshmet. Ajo që unë mendoj është që nuk duhet lënë, Shqipëria dhe këtu jam dakord në juve, është që nuk duhet lënë Shqipëria në dorën e industrive fason. Janë industri që e ndryshojnë klientin dhe furnizuesin shumë kollaj, që varjojnë në funksion të interesave dhe zhvillimeve geostrategike. Është e vërtet që ka pasur një rritje relativisht madhe në krahasime dy vitit e kaluara, po kjo ka ardhur edhe për arsye që nuk varen nga neve, dhe mbi gjitha për faktin që gjitha fabrikat që ishin në Afrikën e Veriut, u zhvendosën pak nga pak drejt Shqipërisë. Të shojmë, regjia të mundim me një grafik përsa i përket rritjes ekonomike. Nga vitit 2010 deri në vitin 2014, 3 mujorët, dhe do shqetë qartë faktikisht dhe në grafikja. Shqetë qartë që në 4 vitet e shkuar, për shkak dhe ndoshtet e krizës ndërkombëtare, rritja ekonomike Shqipërisë pavë dyshim që ka qenë në rënje, pra është në 4% do të shojë në të majtë, dhe sot 3 milionë e fundë që ka qenë negativ. Po jo, dhe vetëm jo në Shqipëri, në gjitha vëndet e Balkanit është një gjithë tjilë, dhe ndesha ta silja paka shumë biseden në një, do më thënë, një shkallë më tutje, për thënë që modeli ekonomik të cilën ne... Po këtu në talim pak, kemi qartësish për rënjët e ekonomisë, a kemi një model të ri ekonomik, pra me këtë që po të gjëmë, kemi një vit një qeverisit e re, që identifikoj si pas këndvështrimi sa i vëshësit të mdajet e ekonomisë, parëfërit të ma dhe nevojën për ndryshime e tjerë me ratë. Pas një vitja, shjetë qartësish një model ri ekonomik, apo jemi kretësish vetë në vjelje të më shumë taksave dhe jo një vizion të qartë? Unë kam vërejt pak në për bugjetin e ri, kam vërejt dy gjere kryesore. I pare është ndalimi, dherën 2017, në stopimi i bërgjmarjes të pak të në valut huaj, ka vetëm një rritje të thosha modeste të bërgjmarjes në brënda, e para dhe dyta është ndalimi stopi privatizimeve. Kjo përmendimin tim është diçka që dalon këtë qeveri nga qeveri e më parshme. Ajo që unë do kisha dëshirë të shia, do t'i ishte një orientim më i saktë, për thënë që ku, qëfar do të bëjë Shqipëria 6-7 vitet e arshme, në cilët sektor do fokusohet, ku do t'a ketë vlerën e shtuar më të madhe. Ajo që do më përqenë të shumë, do t'kishte qenë për shëmull trajtimi ndryshe investimeve në sektorët me teknologjit lartë. Do shetë mos kishte fare vlerë të shtuar se taksa do kanore për këto makineri, ose për hulumtime, ose si që thonë anglisht, research and development. Ose, do më thënë,
Është shumë mirë që për shembull pijeve energjetike i hoqë aksiza, por do të ishte shumë mirë për shembull që në disa produkte të zëm, domethënë mos kishte TVSH fare për kompanitë që japin shërbime për ju kërkoni një lloj strategjie afatgjatë më të qartë për disa sektorë caktuar që do ishte konkurrues. Prioritizim sektorësh, për mendimin tim kjo qeveri, megjithëse është një qeveri socialiste, unë nganjëherë bëj shaka me kolegët e mi u them që ndoshta jeni çik më të djathtë se të djathtë, sepse domethënë disa nga masat që keni marrë synojnë qartësisht tregun dhe mirë funksionimin e tij. E kuptoj. Kështu që po fokuzohemi vetëm këtë tregun për ta mbaruar, lëmë një pjesë shumë të rëndësishme, siç është edhe do thosha njeriu, edhe komuniteti, edhe forcat domethënë ato që Shqipëria ka, edhe që nuk mund të subkontraktojë diku tjetër. E kuptoj. Ka një model të ri skenik? Sigurisht, e mban shakan, po me jo shakan, po metaforën. Ka një model të ri skenik, kemi skena më të bukura të qeverisjes, tavolina më të këndshme dhe bojra më të mira janë në disa godina si ajo kryeministrore, por jo në një model të ri ekonomik. Do me thënë, nëse ka një pikë të dobët kjo qeverisje, është modelit ekonomik, ose mungesa e modelit ekonomik. Tani, më thoni nga do të vi rritja ekonomike. Nga investimet publike, zero. Mirëmbajtja e investimeve... Pa i 30% më të pakta se vetë plani qeverisë, vetë për 8 milionin e parë. Zero të da quaj se, edhe në kur ishin a i sa ishin, ne kërkonim të rrisnim në përmasa kolegu fletë për investimet të donatorve, dhe donatorët në thonë një gjë, nëse ju nuk merni për sipër, që së paku në fondin e mirëmbajtjes, apo në atë 10% që kërkohet që shoqëria shqiptare dhe qeveria shqiptare të këtë bashkëpronësi, dhe ajo është në limitet e të kurrura plotësisht. Pra dhe investimeve të huaja nuk po i krijohet background për të pasur bashkëpunim të efektshëm. Nuk shikoj fond mirëmbajtje, se unë e kuptoj. Qeverisja Berisha pati prioritet dy sektor, kuptoheshin. Nuk i kishte të deklaruara në program që në momentin e parë, por ne e dim shumë mirë infrastrukturën rrugore. Unë po shpresoje që infrastruktura rrugore e ndërtuar në mandatin e kaluar, të kishte tani të mbështetej nga një fond i mirë mirëmbajtje. Sepse ka të domosdoshëm një fond të rëndësishëm mirëmbajtje. U bërtit shumë për çështjen e koncensionit rrugëve të shtrenjta. Zero eficiencë, asnjë program për koncensionin. Tani po kuptojnë që ky lloj koncensioni është jo eficient dhe do t'i kushtonte shumë. Në çështja është këtu. Privatizime nuk ka. I kemi stopuar, por në fakt edhe 2-3 ndërmarrje mbeten për të privatizuar dhe çështja e tyre këtyre 2-3 ndërmarrjeve është a do të privatizohen me vlerën që pritet apo do të privatizohen me vlerën që pritet me çfarë eficiencë e tjerë e tjerë. Do të gjejmë ndihmë me të ardhur nga privatizimi ndër vite, po. Atëherë, privatizime nuk ka. Investime publike nuk ka. Me biznesin po i rrisim taksat në përmasa galopante, investitorët vetëm me sinjalin që këtu taksat janë rritur, largohen automatikisht, sepse ne kemi parë që për hirt mungesës e rregullave të lojës, siç edhe unë thashë në filles, nuk kemi një model që shkon drejt formalizimit ekonomis, më thoni ju nga cila dritare dhe nga cila kapanxhe çatis do të hyrë rritja ekonomike, se nuk shikoj asnjë moment në të cilin është hapur dera për rritjen e ekonomisë. Cili sektor do rritet ekonomikisht? Cili sektor do rritet? Këtë s'po kuptojmë. Me energjin, në qovë se presupozohet që ato që do të shfaqen shifrat të pagesës e energjisë, të quhet eficiencë e sektorit energjetik, është shumë e mundshme që të dalësh për para popullit dhe thuash që me qënë se vola debit tuaja, dhe me qënë se e ktheva në një trend që juve nuk merrni dot pagën, si që e ka bërë me arsimtarët, tani po e bën me dikasteret e larta, që në të vërtet është denigruse, për nga pikpamja sjelljes me komunitetin është denigruse, pra që të thua është ti një individi që pa më sjell mua pagesën e dritave, ti nuk merë do të pagën, është denigruse. Dhe nuk diskutohet që sjellja me qytetarin është në këto nivele, më vjen keq të them që ajo që sot po fiton pik, është ndasia dhe urrëtia e shqiptarëve. Do me thënë, gjithë ky populizmi i vjeljes së të ardhurave që vinë nga faturat e papaguara, nga ndërtim, prishja e ndërtimeve me leje dhe paleje, siç po i mbështjell të dyja, mbështetet në një populizëm të një lloj urrëtie, të njërës palë përkundrejt tjetrës, dhe është një lloj përçarje e kohezionit social në këtë vend, në vend që kishin pasojë të forta ekonomike që patjetër që është me pasojë. Ndërkohë në grafikun shoqëtar faktike nga privatizimi dhe vjetëve që nga viti 2010 faktikisht ka një rënje të ardhurave dhe mund ta analizojmë pak më vonë se çfarë impakti ka kjo dhe
çfarë strategji do të ndjekur për të ardhmen, për sa i përket shkryerjes së borxhit, i cili me të drejtën është goxha i lartë. Bëj një shkputje publicitare, kthehemi sërish në studio. Zonja Zotri, më ndiqni emisionin Ora Ekonomi, atë kthehemi sërish pas reklamave. Kemi si një rikëthyre në pjesën e dytë emisionit Ora Ekonomi, ku në pjesën e parë diskutuam rreth paketës së re fiskale dhe rritjes së taksave dhe çfarë impakti ka kjo edhe për shoqërinë. Ndërkohë, ajo që folën pak më parë është se si do rritet ky borxh publik. Pra, janë këto rritje të taksave, thjesht taksa pragmatiste, nuk ka asnjë filozofi brenda, po thjesht po rriten taksat ato të cilat sjellin të ardhmen, ato të cilat mund të ulin borxhin publik. Dhe privatizimi ndoshta në të ardhmen është një ndër opsionet, do rishitet taksat publike. Është interesante për të përmendur nga do të vijnë të hyrat, rritje të hyrave në buxhete dhe rritje ekonomike në këtë rast që ka për të qenë baza e hyrave. Po duke referuar gjithmonë në dokumentet e buxhetit, aty përmendet që rritja ekonomike ka për të ardhur ndërmjet të tjerave dhe nga eksportet, gjë që në konjunkturën ekonomike aktuale e shoh paksa problematike. Domethënë rritja ekonomike në Evropë është me ritme shumë të ulta. Pas do ketë kërkesë për produktet shqiptare nga jashtë. Sigurisht, vetëm qoftë se riorientohemi, nuk e di, domethënë tashti e gjithë bota pak a shumë është në përveç Amerikës dhe Shteteve Bashkuara dhe Mbretërisë Bashkuar që kanë rritje, që kanë rritje të kënaqshme. Kështu që parashikimi për rritje 3% Shqipërisë, shihni më e pash, e pash domethënë 3.5%, 4.2% pas 4 vjetë, më duket me të vërtetë diçka e mrekullueshme, edhe do doja t'i besoja me gjithmend. Në qoftë se do të tregonin edhe sektorët të cilët pritet të kontribuojnë në këtë rritje ekonomike. Nuk mund të themi që të gjithë sektorët, 12 sektorët janë si maskotit nace, kam do të rriten të 12 me 4, pezon ose me 3.5%. Qoftë se do të thonë që rritja ka për të ardhur e ky sektor, nga ky sektor ose nga ky sektor ose ndërtimi do të rritet më tepër, turizmi do të japë kaq më tepër, besoj që kishte për të qenë shumë interesante. Prandaj presim me padurim strategjin për zhvillim dhe integrim 2014-2020. Ndërkohë çfarë u diskuton dashë pjesën e parë, se akoma nuk ka ndonjë sektor i cili po favorizohet në këtë kuptim. Pra nuk kemi asnjë lloj prioriteti nga ana e Shqipërisë. Paktën përmendim bujqësinë, është shumë interesante sepse ju përmendët investimet publike, edhe është një faktor që nuk e di është përmendur apo jo këto 3-4 ditë të fundit mbas publikimit të buxhetit. Është ndihma për bujqësinë që është mirë, po prapë ngjeret modeste për mendimin tim, sidomos për kushtet e bujqësisë shqiptare, për profilin e bujqësisë shqiptare. Por ajo që është interesante është dhe fondi i zhvillimit të rajoneve, i cili gati dy fishohet. Domethënë, do të thosha infrastruktura ose e njësive bendore, qoftë në nivel qargu, qoftë në nivel bashkie, qoftë se kalon reforma territoriale, cilën ne shpresojmë, do të marri një spunë të shumë të fortë direkt nga buxheti qendror. Këtu duhet desha të përmendja edhe faktin që transferat e pakushtëzuara në mënyrë interesante janë në ulje, në sensin që nëse në dokumentin që unë nënshkruam me Fondin Monetar Ndërkombëtar para 6-7 muajve, ato qëndronin ke 2.1% e prodhimit brendshëm brut deri në 2017-ën, tashti lvizin nga 2.4% në 2014-ën, gjë që është shumë interesante, se si ishte planifikuar qëndron të ke 2.1-shi, edhe zbrezin në 1.9% në 2017-ën. Do të thonë që tregojnë që fondet e që shkojnë pushtetit vendor bëhen gjithmonë më të vogla. Për të kthyer, domethënë relativisht më të vogla, nëse rritet nëse rritet prodhimi. A mund të them diçka, Gjergje, nëse ndihmon me punësimin në sektorin bujqësor, nëse ju e përmendët, është një akoma një fuqi e madhe punëtorë që është vetëpunësuar në këtë sektor. Është diku tek 500.000 apo jo, akoma. Kjo fuqi punëtore ka gjasë që të largohet apo ka ndonjë të ardhmë në këtë sektor, pavarësisht subvencionit, problemit që kemi me tokat e kështu me radhë. Pra, a ka një strategji të mirëfill, sepse nuk mund të thuhet thjesht subvencionimi do ta zgjidhë këtë çështje. Përveç të subvencionimit, domethënë në radhë parë. Ja, të lutem grafikun për punësimin në bujqësi, sektorin bujqësor. Në radhë parë bujqësia në Shqipëri është më tepër bujqësia mbijetesës, domethënë në rastin më të madh. Kështu që bujqësia që prodhon për tregë mirëfillt zën një përqindje shumë të vogël për sa i përket punësimit, pavarësisht se nga shitje, domethënë është e rëndësishme. Kështu që në radhë të parë, për mendimin tim, politika bujqësore në Shqipëri përzihet më tepër me politikën sociale sesa me politikat ekonomike. Nga ana tjetër është ajo që përmendëm edhe në pjesën e parë të emisionit, është që ndërhyrjet e qeverisë në politikën bujqësore kanë pasur kryesisht të bëjnë me thjeshtëzimin dhe me optimizimin e tregut të produkteve bujqësore. Për tregu produkteve bujqësore ecën qoftë ka një kërkesë, qoftë ka edhe një ofertë. Okej. Tani, së pari, mund të ketë një subvencion të bujqësisë që unë se kam parë të ndara në zëra, se ku, në çfarë në produktet bujqësore, në naftë, në çfarë? Ëh, se është problem shumë i madh, për shembull. Me rritjen, domethënë, nga një ranë informalitet, një problemi më i madh që kemi ne është
ku investojnë parat, dhe sa eficiente janë investimet, ato pak investime që bën qeveria në raport me sektorin, si fillim. Së dyti, ku në pesticide, në çfarë, në pastaj në cilat produkte, në produkte që kanë marrë ndonjë lloj certifikimi ISO për Europën, asgjë nga kjo në nuk është garantuar shitja e tyre, apo këtë kynë të risigurojmë mbijetesën e tyre. Mbijetesën do të asiguroj popullin. Ne nuk diskutojmë kur këtë histori. Deri në këtë nivel nuk diskutojmë. Dhe në qoftë qeveria thjeshtësisht i mirë mban në nivel mbijetesa, atëherë edhe ato fonde kanë shkuar kot. Nga ana tjetër, përsa i përket çështjes së rritjes së fond ose dyfishimit të fondit zhvillimit të rajoneve. Unë kam një qëndrim komplet tjetër për çështjen e fondit zhvillimit të rajoneve. Sepse duke u dyfishuar fondi zhvillimit të rajoneve, kuptohet që po centralizohet mënyra në të cilën investojnë ose do të thënë rriten investimet drejt qeverisë lokale. Do të kishte qenë një normalitet që drejt asaj standardit që shkojmë ne drejt integrimit të Bashkimit Evropian, ne të rrisim kapacitetet autonome të bashkive dhe komunave, të cilat të mund të lidhen jo më me komunitetin për të shpërndarë ca shërbime publike si fshirja rrugëve, lëria ca godinave nëse i bëjnë më dhe mbjellja me pemë ai sa bëjnë. Por të mund të lidhen me komunitetin, që komunitetin ta kthejnë në një taksa pagues zhvillimor. Në qoftë se ne vazhdojmë dhe rikthehemi në formulën e vjetër, që qeverisja qendrore alokon ca fonde që i merr nga këtej dhe i çon te fondi zhvillimit të rajoneve dhe i jep nga një vaksin prap qeverisjes lokale dhe i thotë që parat ju a kam unë tashmë, e kam rritur sot fuqin për ju, do ta hap rubinetin për ju. Ata bëhen, konkurrencë midis rajoneve dhe është më mirë në këtë kuptim, midis taksave apo politikave. Shikoni, problemi më i madh sot është që gepi ose hapësira që qëndron midis qeverisjes qendrore dhe aty qytetarit poshtë është qeverisja lokale. Dhe kjo qeverisje lokale, problemet më të mëdha e ka me kapacitetet. Qeverisja lokale vazhdon dhe shtrin dorën te qeverisja qendrore dhe nuk i çon sinjale të zhvillimit të çfarë. Kush nuk e di që tregjet e, po themi, produkteve bujësore në Tiranë duhen ose në jo në Tiranë, por në çdo qytet, duhen sinergjuar. Ë? Pse duhet kemi tregje në 1 2 3 4 5 pika, mos kemi një me standarde të caktuara? Pse ky treg, duke matur ofertën dhe kërkesën konsumatore, mos ti drejtohet më jo 2-3 fshatarve, po të drejtohet 20 fshatarve, duke i detyruar ata që mos kenë gastrën e tokës 1.000 metra apo 5.000 metra, po ta kenë 50.000 metra, sepse ata e din që produkti tyre është i shitur. Çfarë po ndodh me Pogradecin? Çfarë po ndodh me atje ku po marrë këto shëmbujt Korçën, Pogradecin, që kanë produkte të tyre dhe vijojnë, marrin dhe importojnë produkte të njëjta nga Maqedonia apo nga vendet qinje, dhe e dini pse? Vetëm për efekt të paketimit. Paketimi i vendeve tjera të rajonit është më brenda standardit të mundshëm për të menaxhuar për tregun dhe nuk e çon kot produktin ashtu siç kanë kot. Po thonë kjo filozofi e rritjes së fondit të zhvillimit që përmend pak më parë, në rast se kombinohet me decentralizim real të fiskal. Rritja e fondit të zhvillimit të rajoneve, çfarë do të thotë? Një apati e mëtejshme, bërë një vaksinë empirëse të kapaciteteve zhvillimit për qeverisjen lokale. Në qoftë se unë ta shikoja fondin e zhvillimit të rajoneve të reduktuar dhe do të shikoja që vjelja e fondeve ose marrja e fondeve nga bashkitë prej qeverisjes qendrore do të bëhet nëpërmjet aplikimeve dhe nëpërmjet projekteve dhe nëpërmjet projekteve të zhvillimit, atëherë do shikonim që Shqipëria do fillonte të ndërtonte sinergjinë e dy pushteteve, pushtetit qendror me pushtetin lokal. Ktu kemi një centralizim prapë pushtetit dhe financiar që qendra i thotë se cilës komune apo cilës bashki se sa dhe me sa forcë do mbijetojë. Ky nuk është projekt zhvillimi, ky është projekt centralizimi pushtetit dhe aty ekonomik. Dhe kalim të doshtë të një pike rëndësishme. Para zgjedhjeve u premtua që në Shqipëri do krijoheshin 300.000 vende të reja pune. Pra, në gjithë Ballkanin ndoshta shqetësimi kryesor dhe Rama, zoti Rama, sot kryeminist Rama e përmendi dhe në Serbi, që armiku jonë përbashkët, si në Serbi, si Shqipëri, është papunësia. Dhe në këtë kuptim, a mendoni që me këto politika, apo me këtë rritje ekonomike, dhe me këtë nivel të lartë të rikthimit të emigrantëve, janë diku tek 120.000 emigrantë të rikthyer sipas instat, do të krijojmë këto vende të reja të punës dhe do të kemi atë mirëqenien sociale që pretendohet. Unë fillojë për të dy dhe ndoshta duhet ta krijojmë debatin me ju të dy tani. Është një pyetje shumë e rëndësishme. Por domethënë desha trajtohen nëse ka mundësi për parasysh dy pika. Doja të kalojmë te kjo për mua. Okej, dakord. Atëherë për mua nuk varet vetëm nga rritja ekonomike.
Për mua varet edhe nga cilësia e ofertës së krahupunës. Ka disa raste ku kompani të mëdhaje ndërkombëtare europiane janë të interesuara të vinë në Shqipëri edhe stepen, tuten, pasi nuk janë në gjendje të gjejnë krahun e punës të specializuar për të cilin ata kanë nevojë. Edhe flitet për kompani që mund sjellin me qindra, mund të hapin me qindra vende pune që të krijojnë, do të thosha, ishuj pa shumë kualifikim personal, ishuj etike profesionale tuaj në Shqipëri, gjë që për cilën ne kemi shumë nevojë. Ky është një faktor tjetër kufizues i ekonomisë shqiptare për momentin. Ne kemi dëshirë, themi që kemi popullatën më të re në rajon, kemi kaq njerëz të shkolluar në këto universitete etj etj, po janë këto gjendje më edhe me shkallë e papunësisë, më falni, që mund ta ilustrojmë, po. A janë këto kualifikime që kemi marrë në universitetet tona, në sistemin ton shkollor të përshtatshëm për të mbushur vende pune në shekullin e 21-të, do të thosha në këtë moment në sektorët që duhen për më tepër. Për mendimin tim, ky është një faktor kufizues i cili do të ndihet shumë në 4-5 vitet e ardhshme. Qeveria po bën përpjekje intensive për të adoptuar sistemin dual, që përdoret, domethënë që aplikohet në Gjermani, plus edhe duke dhënë shumë rëndësi shkollave të mesme profesionale, por për mendimin tim kjo është një përpjekje afatgjatë, e cila do t'i japë fotot e veta mbas disa vjetësh. Ndoshta edhe kjo është arsye që preferohen më tepër fasonet, megjithse për mua fasonizimi është bangladeshizimi i Shqipërisë. Në sensin ku bëhemi një vend, domethënë që ofrojmë vetëm të vetmi gjë që kemi për të çitur është krahu i punës i pakualifikuar. Pakualifikuar dhe duhet qëndruar në vend pastaj në atë logjik. Duke nisur nga fundi i logjikës tuaj. Metoda e ose kualifikimi nëpërmjet shkollave profesionale, qofshin tot mesme apo duke kaluar në sistemin bachelor profesional. Si? Pa zhvilluar një studim apo pa zhvilluar një diagnozë të rajoneve dhe specifikave të rajoneve shqiptare. Çfarë? Çfarë në Vlorë? Çfarë duhet më shumë? Shkolla turizmit? Ndoshta jo, për shumë arsye. Dhe nuk duhet të radhis këto arsye. Në Peshkopi, profesionalizëm, shkollë profesionale për çfarë? Për generik? Pse? Në Kukës? Pse jo? Qështja është që unë jam shumë dakord që rentabilizimi ose rentabiliteti punës, orës punës shqiptarit është fataliteti madhë, sepse është kredi pa trajnuar si orë punë. Në bile në mendonim dikur që një nga avantajet krahasuese të Shqipërisë të kishtë qënë krahu i liri punës. Jo, a i del kraj shtrejnë të punën, se bën punë jo profesionale dhe punë të dëmshme. Punë që e nëzirë produktin me probleme. Në këto kushte nuk është më krahu i lirë. Çfarë thoj pavarësisht është pagë e ulët dhe është pagë e lartë. Në këto kushte. Pra, është pagë e lartë, pa pikën e dyshimit, sepse rentabiliteti i asaj që ajo prodhon është një produkt që në një kuti me 10 kavanoza të reçeli, se duhet flasim për popullin dhe për njerëzit me 10 kuti, nuk një gjen herë pas here të njëjtin standard. Njëri e ka më të rënd kapakun, tjetri e ka më të trash, pra dhe ke standardi produktit ne kemi problematik. Por shikoni, nuk mund të shkojmë drejt një know-how apo drejt profesionalizimit të krahut të punës, në qoftë se tregu në të cilin ai operon nuk është treg shitje. Se ky është problemi. Që do të thotë, kush janë politikat që diferencojnë tregtimin e mallrave nga importi me ato prodhuesit e vendit? A çfarë po bëhet që një nga problemet që kanë shqiptarët në pikun e sezonit verës, që ne diskutojmë që dhe turizmi mund të jetë një nga sektorët strategjik? Sot shqiptarët tonë shkojmë në Turqi se gjejmë produkte shumë herë më të lira. Çfarë problemi ka një shtet me sistem rregullator që të detyrojë ata tregtarët e turizmit në jug apo kudo që të jenë që për te një pikë të caktuar të tatojë më shumë se ç'duhet për të rregulluar produktin e brendshëm dhe për të mos alën atë që të jetë një gjakpirës vetëm 3 muaj? Ti thotë që norma e tatimit është kaq nga këtu deri këtu për kaq fitim dhe një kanaçe Coca-Cola mos shitet me 3 fishin dhe të na dal rezultatin ekonomin e vendit që tregtari është më i pasur se sa prodhuesi. Tregtari që vetëm merr dhe shet nga tregjet e huaja, na del më i avantazhuar në ekonominë tonë se sa ai që bën investime dhe në fund fare i shvlerësohet dhe investimi i tij. Si do të mundet që prodhuesi shqiptar të mund të taksohet më pak dhe prodhimi të diferencohet së pari nga tregtia në këtë vend? Kriza greke erdhi për faktin e thjeshtë se u copzua ekonomia nga një ran, se ne themi kanë ardhur emigrantë. Çfarë po bëjnë këto emigrantë? Po hapin dyqane të vogla.
faktikisht po është do të theksoj diçka. Po hapin ëmbëltore, furra buke, se kshu është kshu në këtë gjë duhet të folur. Studimi që ka bërë Instat. Nuk po ka absolutisht asnjë lloj sinergjie. Për tu habitur ishin vetëm 8% aty të rikthyerve po investonin. Në 92% gjithë të rikthyerve nuk po investojnë. Dhe është një shifër e cila po të shihet me detaj është shqetësuese. Pra qoftë se mendoj që do sillin vende pune dhe know-how, por rezulton dhe kundërta. Sigurisht që është shqetësuese, apo ajo që do të pëlqente për shembull në paketën e re fiskale do të ishte një diferencim ose një inkurajim i sektorëve të caktuar, qoftë nëpërmjet fiskalizimit. Nuk ka rëndësi që të shkojmë gjithmonë me mbështetje të ofertës, me subvencione direkte, por mund të jenë edhe me mundësi fiskalizimi më të kollajta. Për shembull, do të thosha që në Shqipëri është e mirë njohur fakti që depozitat bankare shqiptarëve janë kaq të larta sa që bankat e huaja në Shqipëri transferojnë, i vendosin këto holla te bankat e tyre mam, edhe preferojnë të mos japin kredi në Shqipëri. Ajo që do të ishte shumë interesante do të ishte mundësi e parjes frytëzimit të këtyre të hollave në sektorë që janë me të vërtet nevojshëm për shoqërinë shqiptare. Gjatë 20 viteve të fundit, ne kemi parë që tregu nuk ka qenë gjithmonë mekanizmi më i mirë për të alokuar burimet financiare të shqiptarëve. Mjaftojnë të shohim masakrën që është bërë me ndërtime të ndryshme, me stacione benzine, me për të marrë këto dyja, domethënë dhe numrin e apartamenteve të pashitura. Në qoftë se për shembull qeveria do të ndërtonte një paketë fiskale inteligjente, e cila do ta detyronte një ndërtues që përpara se ndërmendet hapte gropën, të siguronte siç është në perëndim për shembull, siguronte shumën totale për të gjithë ndërtesën, ta siguronte ke banka. Domethënë edhe për më tepër që ta bënte të sigurt që nuk do ta mbaronte pallatin mbas gjesh. Atë minimizonte rrezikun këto butitë mos shitjes. Okej, okay, ky do të ishte njëra gjë, por qeshisë ambitor kishte për qen fakti që ndërtuesi përpara se ato lekë i bllokonte në një ndërtim që do t'i rrinte pashitur, siç po rrin shumë ndërtime për momentin në Shqipëri, fare mirë mund t'i fuste në struktura produktive. Unë do të kisha shumë dëshirë për shembull të shikoja të hapnin bursën e Tiranës. Ka shumë kapital, domethënë që qarkullon në Shqipëri, nuk ka një bursë e vetme mënyrë për ndërmarrjet shqiptare. Për sipërmarrësin shqiptar, për të financuar sipërmarrjen e tij është shkoi ke banka me shkallë interesi prohibitive. Fare mirë, këto mund të shkojnë në një treg. E di që nuk është e kollajt, por mund të shkojnë në një treg ku të financohen direkt nga kursimtarët. Pikë tjetër që është shumë interesante prapë është hapja ose ndërtimi një burse rajonale. Shkalla e interesit në Maqedoni është 3 herë më e vogël se në Shqipëri, por nuk arrin ta shpenzojmë. Dinamizmi i ekonomisë shqiptare është shumë i lartë sa dinamizmi i ekonomisë maqedonase i sektorit privat. Kjo prapë do të ishte një politikë industriale afatgjatë, për ta mbaruar ajo që po kërkojmë me ngulm jo, po domethënë na intereson shumë për ta mësuar është strategjia afatgjatë, politika industriale afatgjatë e kësaj qeverie. Shohim një insert të ministrit Sani për sa përket taksave që do të rriten për vitin e ardhshëm dhe emisioni i sotshëm është titulluar Taksat rriten sërish dhe ndoshta ky diskutim u zhvillua në çfarë mund të bëhet tjetër përveç rritjes së taksave, pra kjo ishte opsioni më i thjeshtë. Ndjekim insertin e ministrit Sani dhe themi sërish në studio. Paketa fiskale që ka paraqitur qeveria për vitin e ardhshëm parashikon që të marrë nga xhepat e shqiptarëve, qofshin këta individ apo biznese, 160 milion dollar më shumë se sa në vitin 2014. Dhe kjo, falë rritjes së vetëm 3 taksave, atë të qarkullimit, akcizës së cigareve dhe tatim fitimi, duke përjashtuar pagat. Mirë. Dhe siç pam dhe ministri Cani shpreh që janë 160 milion dollar taksa më shumë se viti 2013, Vita po thotë që është më shumë. Shumë më shumë. Nuk do të them shifrën tani se duhet të jemi sa kur të them shifrën, po është shumë më shumë. Po nisi si tregon një dëshirë kësaj ata mendonin që kur vetë qeveria deklaron ose vetë ministri i financave deklaron 160 milion më shumë. Tani pyetja e madhe është kjo se jemi sot përballë logjikës, janë rritur tarifat për arsimin. Janë rritur nga 33% deri në 75% në disa universitete të rrethëve. Pyetjen që kam unë është, okay, kjo është patjetër politikë liberale, po e quajmë kështu. Së pari një publiku nuk, domethënë shteti nuk bën politika liberale me xhepat e njerëzve. Politika liberale i bën në raport me tregun, por nuk i bën duke vjel xhepat e njerëzve duke thënë që kam liberalizuar arsimin. Liberalizuar arsimin është të jap mundësi operatorëve të operojnë treg. Tani, pyetja që kam unë është pyetje kruçale. Ku do shkojnë vjelja e këtyre taksave? Pa, i mori, aktualisht, më thoni ku... Trinomi okay. është ky. Papunësia është në të njëjtat niveli ku ka qenë.
rritja ekonomike dhe instatit tyre, që do ta quaj tyre tani në këtë moment, nuk arriti dot që 3 mujorin ta fshite që ishte negative, ishte regresion, jo progresion. Papunësia vazhdon nga ana tjetër. Nuk ka asnjë ndasi për prodhim dhe tregti. Nuk ka asnjë rregullim për ekonominë informale. Rriten tatimet dhe taksat për ata që deklarojnë më shumë, se kjo është filozofia. Tani, ku këto taksa që i merren ose këto para që i merren nga xhepat e shqiptarëve, shkojnë ku? Investimet publike 30% më pak. Shkojnë ku? Atyre në një pamje të parë ti thua shkojnë vetëm për të larë borxhin. Se nuk ka asnjë kosht tjetër ku ti hedhësh. Nuk i hedh dot. As ke investimet publike, nuk i hedh dot. As tek mirëmbajtja, nuk i hedh, janë rritur shpenzimet e qeverisë. Kjo është edhe kushti i marrëveshjes me FMN-n apo. Janë rritur shpenzimet e borxhit dhe këto kuptim çu po shkojnë. Shpenzimet e qeverisë janë rritur në administrat. Kundrejt asaj që ne fatkeqësisht e kemi thënë hapur që shtet policor, kemi 1100 policë të rritur në administratën e policisë. Pra kemi 1100 policë më shumë, kemi 400 policë burgjesh, kemi edhe 400 policë tinukut. Pra, këto shpenzimet që janë rritur vetëm për zërin polici. Tani këtu parashikohet që ose ky qeverisës e kupton që me këtë model pa model ekonomik, varfëria do të vazhdojë të kanos vendin dhe mund të dalë ke logjika që do të ketë agresivitet social, derisa vetëm ajo që e shqetëson për të rritur janë investimet në polici. E kuptoj. Sepse nuk ka, fundi i misionit, nëse ndan të njëjtin mendim, pra rritja e taksave shkon vetëm për ulin e borxhit apo ka edhe një vizion për investimet. Fjalia e fundit në këtë kuptim. Po atë tregon buxheti që s'ka investim. Është e qartë që shkon kryesisht për ulin e borxhit, ajo që desha të ngrihet është edhe pozita e kompetitivitetit të Shqipërisë në rajon, është e qartë që ngritja e taksave rrit koston e investimeve, koston e operimit të investimeve të huaja. Dhe në mënyrë logjike, Shqipëria bëhet një vend ndoshta jo aq shumë interesant krahasim me Maqedoninë dhe me Kosovën. Si do të jetë puna, besoj që kryeministri Rama dhe ministri i tij ekonomisë dhe ministri i financave e kanë marrë parasysh pozitën e sigurt geostrategjike të Shqipërisë, edhe faktin që investitorët në këto kohë të turbullta gjithandaj nëpër botë kërkojnë një vend që është pak a shumë i sigurt, ku ndoshta nuk e kanë rentabilitetin aq të madh sa vetë e tjera si për shembull Kosova, Maqedonia, Serbia etj etj. Të shohim sa do të jetë rezultati kjo politikë, si do të jetë puna jore shans të fat. Po dishim. Zoti Erdian Haçka, drejtori i shtetit BE, faleminderit që pranoi ftesën dhe datën ndihmën ne dhe Grida Duma, autori i librit 12 teza librare të zhvillim. Faleminderit. Unë duam të qytetin disa prej teza faktikisht që ti diskutonim në këtë emision. Pra rritja e taksave nuk është opsioni vetëm. Sigurisht. Është e fundit. Faleminderit zonjën Zotin do të qytetë emisioni ora ekonomi, shihemi sërish të hënë në ardhshme me mua besa të vjen. Natën e mirë.